Nuk kam kohë të vdes. Është kjo gjëja e parë që i ka thënë vetes Majlinda Nanaj, kur mësoi se ishte prekur nga kanceri i gjirit. Sot, pas 5 vitesh betej, ajo ka rëfyer në misionin Rreze Dielli, se si e zbuloi dhe u përball me këtë sëmundje. Unë kam zbuluar në fazën që kanceri kish arritur dhe kish dalë në sipërfaqe të lëkurës. Ajo ishte një kokër e vogël sa një thjersë. Shkoj të bëj një eko gjiri, mënyra se si më traktoi doktori kur doli nga ekoja më la të kuptoj që diçka nuk shkonte. Më drejtohet, më thot Majlinda, thot, "Ky është çështë kancer, është i padiskutueshëm." Ka qenë ata më e vështirë e jetës time. Domethënë, në një moment të kalon jeta si një film para syve dhe thua që dhe gjë e parë që ti mendon janë vetëm fëmijët as gjë tjetër. U trëmba. Të thon kancer nuk është gjë e kollajt. E transformuar pas katër ndërhyrjesh kirurgjikale dhe trajtimit me kimio dhe radioterapi, Majlinda e gjeti forcën për të luftuar falëmbështetjes së jashtëzakonshme të bashkëshortit dhe gjithë familjes së saj. Ka pasur momente shumë të vështira në kimio në 7 që më ra dhe lëkura e këmbës poshtë. Shputat. Dhe nuk mund të ngrihesha të shkoja dot në tualet, po ecja këmba doras në dhomë. Ka të bëj shumë mbështetja e bashkëshortit në shtëpi. Kuptoja vetveten, unë pa flok, pa parukë, pa qerpik, pa vetulla, më ra çdo gjë, unë nuk bëra, u ktheva në një negativ filmi. Unë shikoja veten që isha kthyer në një gjë të shpifur. E kuptoja. Dhe i thoja, aman, më bëni sim shikon me sy. Dhe më thoshte, për mua je gjithmonë e bukur. Pavarësisht se vjen të përballet me pasojat e sëmundjes sot e kësaj dite, Majlinda tha se nuk do të rresht së luftuari dhe foluri për të frymzuar e për t'i dhënë kurajo të gjitha grave që po përballen me kancerin e gjirit. Nuk kam kohë të vdes. Unë prura dy fëmijë në jetë. Ata fëmijë do t'i rrisun, do t'i gëzoj unë, dhe unë kam ndarë mendjen te kjo pjesë. Do luftoj. Do t'i gëzoj unë, pavarësisht se çfarë mund të më bjerë prap jeta. Unë ju thash dhe më përpara, unë jam në pritje të ndërhyrjes 5 që duhet bëj, dhe prap nuk dorëzohem. Dhe thirrja që unë i bëj të gjitha grave, vajzave, duhet të duan veten e tyre në qoftë se duan të krijojnë familje të shëndetshme.